umbrella. If I didn't do it, you can hear me. I didn't do it for space. 80% Vestigilla. Nuk po të dojë të dojë askën, se si mas meje të gjithë jemi një, rëndë ju falim dhe të gjithë. Zovjet, e? Jemi shumë për ishmëri nga rëmja e sotshme, zakonisht, ne jemi mësuar që kemi vetëm një drejtim, një orientim për pyetjet tona për kësaj përket sipërmarrjes, por sot duke parë interesimin e madh ka shumë njerëz që nuk janë të interesuar vetëm për sipërmarrjen, por edhe për aspektet e tjera të qëllimit që ju mos disni. Kështu që në basë mund të i përmbajmë tërsisht formatit tim, por gjithashtu, në qëse dikush do ketë pytje, jashtë pytjeve që mund të bëj, është i lutur që në pjesën e fundit, ne kemi përcaktuar një kohë që tjetë për pytje nga sala, kështu që bëni durim të nga tjerë. Atëherë, ne i fillojmë aktivitetet tona duke u kthyer pas në kohë. Sepse duam të dim, duam të njohim më shumë personin që kemi afër. Duam të njohim prerjen e tij, prindrit e tij, vendin ku ka lindur, shkollimin. Nuk na flisni pak për të? Më tha dikush dje që është në Facebook, unë se kom pa, që unë jam miljarder, a miljarder si më kanë qujtë që barë një të burin bamunës. Kjo me shkutu më habete, ku më ruë ljofte dhe qingjat e babitim, e këmë thë termali, edhe këmë linë Zabet, në një fshatë këmë ka pas duke 13 shpi, edhe kështu ka qenë fëmija ime, e babën e këmë pas traktar shumë të madhë, maj madhë se unë, ka qenë i një ofë mësërësisht, në atë ku ka eksportu e qingja, e shtansë kështu matë loja, në një pjesë të Evropës, në për shtetet arabe, dhe unë me dojnë që duke më t'i gjumë që kam ka thopë, jo që kam ka thopë ato, për që ka fojtë të masi këm da shumë me qenë shtënstarë, këm shkuë në Zagre për toksikologi e patologi, gjithë mund këm da shumë me qenë o artist, o doktor, edhe besë i këm plëcu këto komponente në mënyrë të ndryshë. Prandej, fëminia ime ka qenë si fëminit asaj kohë, tani mund me tha, asgjës kësha ndruë, me shku mrapsht, se tani këmsu dhe mësaj dhe sën nga jo kohë. Ok, duke ecur pas në vite, kur momenti që ju u larguat nga Kosova, aty duhet kthehen prak, përsëri. Duke parë fillimet juaj, keni nisur biznesin në Sloveni, ndaj unë duhet të kaloj aty. Si ishte vendimi për të larguar nga Kosova? Çfarë pritshmëritë kishit dhe pse zgjodhi në Sloveni? Nga domosdoshmëria, nuk u mik për shkak të dëshirës si me shku me jetu në një vend tjetër, e kom përjetu shumë rënd si thyrje të madhe shpirtërore ndarjen nga Kosova, po me që për fatin tim, me që këmë da Shqipërin shumë, isha në Shqipëri dhe policia sekrete e Serbis ishte fut në zyrët e mija dhe ljupte ku i jam, edhe më lajmërun që ka i policia sekrete, i kisha bo ca do shta diqka të pazakonshme në atë kohë që kisha dhosh, këmë dha dhe në televizionin Kosovës para ca dite, që këmë dha po isha film shtetërora, po vendimin e morra të ndihmoj televizionit që unë da për televizionit serbë dhe në atë kohë e kuj valjendë pësot 700.000 euro dhe së kështë e vendim se ishte pëthim shtetërore. Në atë kohë kam qenë ato nejnët e ligjeve që nëse vënë këtë punë, një armik dhe qojnë burkë dhe one shkova në Sloveni. Për ca ditë ose ca mujë, po pastaj vazhdoj 20 e... edhe sot e kam firme në tjetë, ma u primitit më dhjet, por nuk ishte vendim nga dëshira, ishte nga zori. Po, përse t'i krim Slovenin zgjodhët atje, pasi kishë në imbështetje, diku ku mund gjenit një mik, një përkraje? Jo, ishte ajo ideja të shkoj një Jugoslavi, për shkak se ende ishte Jugoslavi dhe të kthehem shpejt, se më dënja që ajo politika Miloševićit do vije, ashtu për më falëte, po pastaj u kompliku puna, dheri dule dhe luft,
dhe mbeta në Sloveni me që 2 vjet nuk isha i mendimit qëndroj, nuk u lidh ke askush, isha njëri çdo shqiptar i emigruar, edhe ishte në mendimet tima, mendimet e mia çka do bëj, me çka do merr. Dhe nuk e kisha ende mendimin e qartë me çka do punoj ose çka do bëj. Dikur e pashë pamundësia për të kthy, atëherë vendosa që të filloj biznes, të bëj diçka të shes. Çfarë ju shtyu që të shisni? Pse më nuk gjetët një punë? Se zakonisht emigrantët të bëjnë, kur shkojnë vend tjetër, kërkojnë një punë, fillojnë nga Aja, nga Bëj. Po tani duke analizuar këto jetën time, rastin gjithmonë kum dash punë të mëdha, më thotë drejtën. E pata punësu një sloven, aq kisha lek, edhe më tha fillo me marrë ma unë për Macedonisë, edhe prej Kosovë me punë zarzavate, se gjithë shqiptarët, 90% shqiptarëve e kishin këtë zanat. Tha shjo zoti Hristkert, une do filloj punën me anije, do shes njësia transportuese do tjetë anija, po jo ma unë. Edhe unë do jem multimilioner, që ta është po përseritet kjo ma antra në për gazeta, edhe nëse më jep një hapsir lirije, me që në Kosovë nuk e kisha këtë hapsir, edhe atëherë pa i di të teoritë sot që i di, nëse kërë e kisha një besim, që nëse kam hapsir lirije, unë të bëj ato që e më bëjë. Pyetja që vjen natyrshëm, okej, do të bëjmë tregti, do të nisim një biznes, me çfarë kapitalin e nisë biznesin? Unë e bëjmë tregoj tani... Jetësore, përse. Në që t'gjithë është t'shka në zero? Kapitali, kush me dhe që kapitali është në banka, e ka nga bilë. Edhe atëherë, po për sëriti këtë për njështë të ri, nëse me ndoni që parat jenë banka, kapitali jenë banka, dhe aty do t'i marëm, është ta i nga bilë. Tani, thash di me sfjeguë. Unë këmë jetu e fillimisht në një motet, duke me ndu që do të dhejmë, pas ta i në një banet që këmë paguë 500 marka, me një 101 atë kohë, se di e mojnë menë, një automobil që ka mujtë me kushtu 500-600 marka, dhe me që unë nuk ju kisha takua të kategorijës me lybë, nuk më isha, dikur fillova me mendue që seriosisht punoj, dhe me thonë kapitali ka qenë 0 minus, këmë qenë një barak me një kohë qyra, dhe në vitin 93 duket sa Katrin do shpallë firme male, me qarkullin 50 milion markë. Nga vitit... Nga vitit 92 dhe 93... 93, sa Katringi, saksisht nuk e di, po më duket 93 ka i në firmat mlaja Slovene, që ishte kriteri 5 milion, ma shumë marka, i në këtë kategorinë e firmave, nuk je i mesu ma, se në... Ishte e ko transicionin me po miliona, nuk ishë mësu nga Sloveni, asë në Kosovë, ta një orgo milionin majtë tjeshtë. Cili ishte shërbimi, produkti, fokus i biznesit? Duke e njësur me kapital zero, qëfar mund bëjnë njëri? Do ta një pak filozofie... Filozofizua për vërë reale. Po, duke ja ku spjegu, une kisha dëshirë me popunë në Shqipëri, kjo nuk është sekret, edhe ka dëshira edhe në vitet 90, si fim shtetrori kisha tërguë madhë Shqipëris pa pagesë. Kjo ishte edhe një arsuj që këmë ujtë me shkuë në burkë. Pa lypen lamarinë cilkuar, pas ta i kisha ca lidhje, erdha në to firmat trektis jashme, dhe bëra ca lidhje, edhe një dit, qazim qazimim duket, unë tha që kena thënë gjithë, që po degradohet për koksim në koksarën e Vasanit, edhe kishin 20.000 tona. Dhe njërë filloj ajo ideja Anija Gati. Edhe shkoj në, të i tregoj këtë tregim shkurt, shkoj ku më të ashes. Dhe nuk e dinja që në Kraci, në Rijeka, kur që di Rijeka në një fshat që uhet Vakër, e kishin koksarën, ato që e koksurë. Me që s'kisha lek, i thash ati drejtorit kështu ka. Ta ne s'kemi lek, edhe i s'kishte lek, edhe që ishte firme madhe. Ta po mund ta përpunojmë edhe ta kthejmë koks.
pjesën e marrë, dhe kështu ka filluar një japar. Pastaj prej këti kokësit, prej që myrit, ku bo kokës e ka përfundum që në sheqerë, të më anja 6 traksakcioni ku në krymë me këta një në partë, të themi. Po kjo zhati një vjetë, që është nga një 4.000 tona, 3.000 tonë. Dhe pastaj u futa në përgjitha firmat e Balkanit, ku dërgojshë kokës për metalurgji në Maqedoni, në Kroaci, në Sloveni, dhe i mërsha atyre produktet fërë silicium, fërë krom, dhe fillova në Evropë me një anije, pas taj ka ndohë 6 anije në dite, kanë qenë në Mediterane, fillova me shqitë në Amerikë, në se, përën mangan nga Shqibeniku në... Kështu, kërë e thoni ju, duke shumë e thjeshtë, por ndërkohë, duhet juve gjeneruat, gjedhët produkt, gjeneruat tregun ku mund shqidet, dhe pasaj gjedhët tregjet treja, që gjitha tregjet ishë në Balkan dhe gjitha dhe Europë dhe Amerikë. Mund të kuptoj që pisik më e thjesht tani, se tani ke internet, tani ka në website e kompanit, tani e diku është nevoje, mund të shovësh qëfar kërkojnë filan bënd, filan tjetër, dhe ato vite, u bazuat që t'i gjeni të treje? Unë edhe sot, mendoj edhe për tri, okej, interneti, krej kjo teknologji ndihmon, por e ullë kreativitetin. Ato ishin mundësi, potenciale që këto treje që i përmend, po unë këm shku në Amerikë, këm arë në Shqipëri, këm ma shumë këm jetu në për Aropian, në Aropian, duke lecu, kohën matë madhe në Aropian në këm pas lecimin edhe se ti pse, po ishte qëtësi absolute dhe koncentrim absolut me lexu. Aeroplani este, unë nuk isha, do më dhe duke ljevis, isha në një vend, se ju mendoni që kur unë në aeroplan ju ljevisni, ljevis aeroplani, po ti gjithmonë jetë në një vend, edhe lexonja. Lexonja dhe mësonja një të nko, edhe qdo partnerim ka qenë partner fizik, shpirtor, se kërë takojmë dikon integrohësh me partnerin, e do në ma shumë, kurse kërë gjenë partnerin me internet, s'ka plët komponentit ne që i posedojmë, nuk janë aktive. Mund jetë vetë mendja, po jo shpirti, jo trupi, në më dhash një penges për të bërë raportet fuqishme dhe afaqate. Gjitha biznisit e mija, ka qenë jo një ditore, po ka partner 20 vjetë dhe vjetë. Kompania San Patringu, kjozë mundet, atëherë në ato vide, në vidin 2009, ka marë, është vlerësuar si kompania me rritën më të shpejtë në Europën një lindore. Ka dhe shumë vlerësime të tira që mundë base nuk i thash gjitha, sepse lezove, ishën të shumëta, në atë periud, qëpar në topi, një rritën me 937%. Nëse dëri me di që ka ka ndodhë, i kësha rritë një dy një syvë për një minut dhe shqizni si është arrita jo. Nëse mund dëmi, më bëta një për mundësia potenciale që të bëni, nëse unë e kam të rritë, nëse një e bën, e bëjnë të gjithë. Edhe për të regoj pas taj teknologjin, po të më bëtë një syvë të unë ju të regoj kërë të hapë një ose një gjithë. Oke, jemi gati. Edhe para, vetëm të digjonim, s'këni me bujë. Tani, të ne vëmendjen të aj që po në digjon, jo aj që foli. Unë isha folësi, ju këthe ne vëmendjen kush në digjon, kush po në digjon, me sëmë bjullër.
kejtë, se disa kohë kemi, është vendi më i mirë, ose gjendja më e mirë ku mund të qëndroni, po për shkak të teknike, do t'i hapni sy. Tani, teknologjia, edhe sot ato që kam mësuar në për seminare, në për shkolla, në për universitete, janë në nivelin mendor, në nivelin e shkatsive, si mi aftësu shkatsit, ose si mi rrit shkatsit tona, dhe primet tona që të kemë performansa më të mëllar. Dhe kjo është nivelli, themi, i mendjes. Ne lexojmë edhe ato që e kumbohon, por pastaj duke lexuar pashtë edhe kjo s'mjafton, ose ma mirë me thotë duke për lek, nuk isha i lumtur. Tani në këtë kondin që sot dhe di, pëse s'kum qeni i lumtur, po isha i knatë shumë përkosisht kër po isha lek. Tu më të nëjësia, e s'gjatë pak, e lumturia nuk arrihet pëse po për lek. Dhe duke pas këtë gjendje, atëre organizova, pra përshkërtoj më abetin të më sekretarishës tire di pak qokrën, për të mësu meditim, se ishte edhe ajo një gjendje që unë nuk isha i ljumë të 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 po ma shumë javlim me thoi isha i stresuar. Dhe erën di pak qokrën ljumë shumë lek, erën 350.000 marka, edhe ljumë të 300 sa vetë me qenë prezent. Unë i kisha në atë kohë 34 të punësuar, edhe tërgoj një mësus nga Londra, Rahi, Ertritit, edhe kjo ishte teknologjia bëllë sytë, me dha mantra, të kena profesore ishën këtës, për du me folë ma shumë, edhe filloj meditimi. Pastaj, qopra mas 2 javë dite, me shtru një letër, do t'jesh kompania me sukseshëm nga pjesë të Evropës. Qopra, zbesoj që ka ditë kësë Slovenia në të kohë. Edhe, mas 2 mujve, erdhë letra tjetër, që personalisht në fëtonë mu me meditu në një kurs të avansuar, në Goa, në Indi, shkova onë, me Goën. Edhe, këm lejtë 10 orë, 8 orë, me sy bëllur. Edhe aty këmë përjetu gjerat që me thot drejten e pashti meditimi nuk o këtë. Dhe pas ka mundësi njeri me zhvillu e ato që që nga vedije, mendje, trukë, si do që ka që. Dhe prej asaj kohë nuk për qëtë ditë u ktheva edhe fillova, kjo ka qenë vitin 97. Në 98 i stimulova punëtor që të filloj me meditu. Pas kush mediton, dyja rrobe ma shumë. Edhe ishte kushti 1 orë, s'ka telefona, s'ka asgjë, do t'i mbyll një sytë, edhe dishim këtë teknologji, edhe në ora 5, dyja në dite, pas dite. S'kishte telefon. Edhe tani ku marrë në përfundimet e mija, po dhe në aspektin shëndetësor, nëse donim me qenë sukseshëm, mushanim, nëse do një me qenë sukses shumë për një koha, ju krejt jetën, nëse do një me qenë sukses shumë mësë për një kur gjatë, kur arim të bëjmë asgjë, mundësi potencialet bëjmë gjithshka. Edhe kjo është gjendja meditumëse. Në meditim nuk për nga gjë, po je mundësi potencialet, mendja, ose sistemi në roshko një atë fushën, ku qdo gjë është e mundur. Me ba, me pas, dhe është që të shumë. Dhe më dhe, ne kur gjësë bëjmë, po jemi në mundësi potenciale të kemi të bëjmë me dashurinë. Oshtë kjo pak dhe duke si romantike, po unë e këmë provu e me shëndet të vendja të tjerë edhe në financa. Tu duhet të ndërpresmen, kjo fjallë mos bëmë jasë gjë. Nere në njerë jemi të angazhuar në shumë gjërën edhe gjithmonë në duke si kur duhet bëndë në shumë për të arritë ato objektive, apo për të dalë ditës. Nuk është se bëjmë maksimumin e themi duhet punëm më shumë, duhet esim më shumë, duhet dëvizim më shumë, duhet qëtojmë stafin, punëm më shumë stafin, ora është 7-8 e dërgës e prapë me zorën i ndërën. Qëfar duhet përmë? Mos bëni asë gjë, si
your senses. Spari. U bogabojmë ne atë. Po, ne jemi duke gabuar se na ka mësuar gabimisht edhe shkollat, edhe prindrit, edhe shoqëria dhe media që duke punuar dhe sistemi amerikan do it faster hard work. Ka qenë gabim më i madh ose e keqja që ka ndodhur njerëzimit. Është manipuluar me ngjendjen tonë që si jemi edukuar në një frym tjetër, po të gjitha arritjet në shkencë e në ardhjën bën nga gjendja meditative ku njerëz kanë qenë të qetë, jo në lidhje me Zotin në religjion quhet Zot, kurse në fizikën kuantike quhet fusha unike që Einstein ka pas ëndër për me zbulu formulën e asgjëje, se kuantike në asgjë është burimi i çdo gjëje. Nga aspekti shkencor, nga aspekti njerëzor, në vedijen, njëri ka 7 shkallë vedije, në këna mendu që vetëm do të me memorje, gjitha shkollat sot që janë bazuar në memorje, me memorizue gjëra, lezon 10 libra, 20, flet dikush memorje. Por nuk është zhvilluar vedija, nuk është zhvilluar truri. Truri nuk të përdore si depo, në të rast, mësoj diçka, e i deponoj, e në Harvardin bo studime, për shembol, studentat e mjekësis që fillojnë në gjizohet trupi, dhe kur të krymë asë 6 vite, se atë jem duke 6 vite, është truri maj domduar, se në vitin e parë, se është depo. Truri nuk duhet të përdore si depo, truri duhet i rritet potenciali, kapaciteti, me anë të meditimit, me anë të yoga, me anë të shëtitje, me anë të ushqimit, dhe truri ka mundësi infinite. Dhe me tha, ne në kanë tha, ne në musbije i kena aprovu thanjet ose shprehit që s'ka asgjë shkencore. Prandaj me këtë që apo flas, atëre ndrojnë mundësit e trurit, edhe gjithë sistemi aktiv, edhe shpirti, ne kena thëmë kemë shpirë për dhe stemë, thëmë kemë trupë dhe truri është mundësi potenciale për nuk është aktiv. Përndaj duhet, dikush e shkullëzo 0-1, është e vërtet, po a mund të bëjmë që trurin 100% të aktivizohem, atëre deri sot nuk ka gjithë askush teknologi për trurin, për mendjen, se meditimi. A mund të aktivizohem e ardhja në biznis, të mund se shkollat e ardhë në biznisit, nuk e kanë më truri, po shpirti, mendja, vedija, nga ajo, aktivizohen ato mundësit me bërë, me pas gjithka, me pas shëndet, me pas lek, e me qeni lumëtur. Po jo këto kërshesën ne jemi të knaqër. Tani nga kjo që ka unë studioj, jënë dy nërotransmitus kërshesën, jemi të knaqër që rritet një nërotransmitus që quhet dopamin. Po të njëjtën kohë, nëse shesëm shumë e shumë, ne e lëndojmë sistemi nervorë. Kurse, kur kemi raportet mira, kur jemi raportet mira me tjerë, kur dojmë partnerin, kur dojmë familjen, kur dojmë gjithë shka eksiston, atëherë jemi këndur. Kështu që me meditim arrim në këtë shkallë ku i aktivizojmë vlera që jënë të fjetura, por nuk jënë reale. Pyesja për pjesën e trurit që foli për pjesën e Einsteinit. Dëgjova një intervistë tuaj që Einsteini kur i kishin bërë autopsinë e trurit, ishte truri normal, njerëz normal. Einsteini ka qenë Yale profesor edhe mbas 10 vitin pas të shtatën duke shkencëtar nuk marrën vendim me njerë të avorosin njerën gjeni matë matë dhe botës, po dhe të marrën trullin e ti, dhe e balsamojnë dhe ngrinë e shkallë në 270 sa gradë, zera absolute, që kërë përparën shkenca, dhe të shohëm pëse trullin ma i zhvilluar që ka provu gjera që sot duhet të rinë relativitetit pak kush e kuptan, ose askush, në esencë, dhe prapë me shkërku muhabetin para sa vite
e marrin edhe shofin që truri Einsteinit është më i vogël se truri mërsatar i njerëzve. Si mas. Tani vinë të lashe, që ka pëndonë, truri më i zhvilluar, po më i vogël, do më nësi mas. Ata që tash edhe truri është mundësi potenciale, po si e përdorëm, si aktivizohem, nuk ka ditë të rinë në atë kohën që jo bëllë të një. Dhe nuk më të me gjithë asë këta fizicien, asë fiziolog, asë neurolog, ike. Pastaj u po ekipi tjetër, që të një përgjigje, dhe dikush ishko në mendja, po qka ishte pytja Einsteinit? Qila ishte pytja të Einsteinit që i bëm të vetës? Dhe ti e kush merët me këtë thamu abetit, Einsteinit, Einsteinit gjithë ka pasë një pyetje, qka me ndë Zoti, o inspirua nga Spinoza, por Spinoza në vitin në shekullën 17, osval, ka bër këtë që ato qa është jashtë, bota jashtëme, është mendimi Zotit. Në Einsteinin e ka fascinu kjo. Do me tha, edhe sot, në fizikën kuantike, nëse shohëm që ne pojmë lekë, ne bëjmë shtepli, qka është prodhimi kujta? Është prodhimi mendimit. Pa e shtani ka shkue, se du më dhe kjo në tërtesë, dhe kjo takim që kemi, tho, ka qenë së pari në nivel potencial të mendimit. Pastaj, më këtë dhirë, të më dhirë, ose këta njerës janë, por në, me shkurtu më abetin, është produkti mendimit. A i shtani ka shku pak më lartë, qka me të zotë? Edhe kjo, edhe kërë kanë pyta i shtanin, a besën zëtë të po, në zotin e Spinozës besoj, e zotin Spinozës ka qenë dashuri, e harmoni. Kështu që, cashken star erdhe, aha, me që Einsteini ka pyqë, ka me ndë zotin pyqje që nga të kohës, edhe sot nuk bëjmë nga pyqje të mlaja, edhe për këtë arsyë, për thëmë, kur të filloni biznis, për bëni pyqje të mlaja, jo ma una, po anija. Se nëse të ma unë vetëm. Edhe vine përtim se zhvillimi, në përfundim se zhvillimi Einsteinit, i trurit Einsteinit, edhe që ka qenë me masë të vogël, ka zhvillu neuronit, lidhët e neuronit, një neuron, një qelizë e trurit, bën 20.000 lidhje tjera. Nëse thua që kemi 100 biljard qeliza në tru, tani njemi po 20.000, shumë zënë dhe ma shumë se gjithë galaksit e tjera. Dhe Einsteini duke bërë këtë pytje ka aktivizu mundësin potenciale që quhet tru për me po teori që i ka bërë. Dhe me thot dulli në përfundim që Einsteini nga pytje që i ka dhe trurit, e ka zhvillu trurin e vetë. Nese i dojmë trurit sot, po shkoj të stacioni autobusit, këtë tru më dërgën mua të. Nese e dini planje të Kennedyt në vitet 63, ka po pytje si me qunë njërin hamë, arriti, u po realitet. Edhe shkuja në hamë ishte mundësi potenciale. Dhe me thonë, ne univers, ne këtë hapsirë, që quhet univers, gjithka është ne mundësi potenciale. Mendja jonë e zhvilluar i tërjek dhe i bëndrale. Kështu që edhe Einsteini, edhe të gjithë ne kena mundësi me qenë Einsteina, pëse kërë nuk e ka dhe Einsteini trurit, po ne ka dhe të kush, kusha u një kjo se zotit. Po, oke, të papirë. Duhet në nërën, pra. Ideja është që duhet me varën nga pyllet që i bëjmë vetës, varën nga objektiva që i vendosën dhe kur duhet të arrinë. Kështu që kjo që unë bërë dhe mund, duke o këtyre të biznesin. Qose lideri i bën këto pyetje vetes, duhet ta bëj këtë pjesë një kulture të kompanisë. Si mundet që ta përqoj më mirë, më shpejt këtë mendim të veten tek antarët e tjerë të kompanisë? Përveç se në meditim. Tani ka shumë teori për lider, unë shumë ku jë marë qa lider për mu bëhë vetë lider. Edhe lideri në qdo kompani du të këtë që e obon mod në politikë të këtë vizion. Të pytja është ka është vizioni dhe ka hjen vizioni, nëse vizion me ndoni që është pak politikë me folë. Vizioni është fotografia, ajo që tash është mundësi, është fotografi, e se ardhë nështë po me panë prezent. Lider të mdhej,
ose në nivel kompani, ose në nivel shteti, ose në nivel arti, atë fotografin pas 15 vjetë ose 20 vjetë e shofin prezent. Liderët e së armës nuk janë ata që do flasin më shumë, pa ata që do shikojnë më shumë që shofin. Tani në këtë nivelin meditativ që dojmë në ndryqim, më si dalim të nga këtë nivel, i kësaj vedije ne shofu më mirë, shikoj më mirë. E lideri ka për detyrë me gjendjen meditative, në gjendjen e qetësisë me pru fotografin e së armës në prezent. Se prapë të Einstein, armja dhe kaljurja nuk eksistat. Mendja, kur gjomi nga gjumi, e krijon kohën. Për ndryshë, koha është vetëm marveshje kolektive për mimandrimin. Para 2000 vjetë, çfarë kohë ka pasë? Ose nëse bëjmë pytje, është unë e dile, hamne, ose nuk eksistat. Ne i këna kriju për të menagju ndrimin. Kurse lideri indriquar, ose lider të në e kemi shumë pak, atërë e shef këtë fotografi që donë, e pas taj do të aksionë, do të veprime. E nëse këto veprime vinë nga nivelli stresin, nga nivelli i mendimës, nga nivelli i kësaj vedije, atërë rezultatet nuk i këzojnë. Lider të se arshme, do të jenë lider që ju epin shkallë, këty në punëtorve, ose për qelëzve, ose për krasve, po jo vetëm ai tash e fotografinë, s'kur me hypë lideri në një kullu të një shpije, edhe me thot tjerve juve, unë i pitjarë dhe me thot e janë i pasmejë, po nuk jo akum dho instrumentin, ose shkallët me hypë lartë. Kështu që e armë e liderve do tje që edhe ta punëtorë, ose edhe këta njerës si unë i udheqi, të bëhen liderë. Po t'ju e mëmë shkallë për me ba atë pejsash të bukur e më knarë së bashkë. Në mësën se jemi duke folur për kompani, ju kini një konceptim ose një përqasje ndryshe me disë qëfar është misioni dhe qëllimi një kompanije. Po, prapë, sistemi amerikanë është, e kini ndëgju gol-gol, e kini sekretet, e që në qëllimi realizohet, pak realitet ka me të drejten, se prapë nuk e kena aktivizuat potencialin e fushës ose zotimin e përkrat dëshira për të realizu qëllimin, e kur të aktivizojmë shpirtin, si komponenta që jemi shpirt, se kë hardware, kë trup, është përkosisht, kurse shpirti është për gjithë, po ispjeguar edhe nga feja, po ispjeguar edhe nga fizika kuantike, shpirti ekziston. Çdo gjë që ndron nuk ekziston në esencë. Mer unë ti dhe ndërtesat një ditë, ko një që mbetet konstante, është ajo fusha unike, në nivelin njërësor më i me tha shpirt, që është bërim i çdo gjë. Dhe kjo mbetet për gjithë. Misioni edhe qëllimi ka këtë dëllim. Misioni qëllimi bëhet nga mendja, edhe thukë du me bërë kompaninë e madhe, du me bërë lekë, du me bërë këtë shtëpi e tjera, është qëllimi. Kurse është nga mendja, nga nivelli mendor, pas të aktivizohet trupi, nëse zemra, edhe zemra është mundësi potenciale për me bërë qarkullimin e gjakut, por nëse aktivizohet, atëre zemra është shtëpia dashurisë, ku njerëzit dojnë, jo vetëm me krye atë qëllim, por edhe fillon edhe komponenta zemër, edhe komponenta shpirt, atëherë kur ju të aktivizum me krejto trupi, mendja, shpirti e zemra, atëherë ne thëmë kena mision. Po mision do të që rezultatet që i bëm të kontribuojnë për zhvillimin e tjerve, jo vetëm për veti. Kjo është dallimi. Kurse qëllimi është shumë më i ngushtë, do me thaë, unë kam një qëllim për vete, për familje, për nuk zhëru. Kurse kër e ki shpirtin, nuk mjafton familja jote, për familja e gjithë për hëtë një, kër je indriquar, atër edhe kjo familja e këti gjobi, atër bërsh familje ose familje e universit. Do me thaë, kjo është mision, që ka mund të kontribuoj për të kontribuë universit? Se nga ajo kemi ardhë. Në aktivitet. E kërë gini përësëri ishe në atë të përësarën? Në aktivitetin tuaj si përmarës, ajo qëfar keni arritur, keni vërën që
ju e përvesh se keni menduar think big, keni menduar në rrëndë lajë, keni para një, kudo. Një pjesë e madhe e asaj që keni arritur i dedikohet partneriteteve të fuqishme, ngritjes e partneriteteve të fuqishme. Si arrini të ndërtoni partneriteteve me kompanitë ndaje, me biznesin ndaje, me korporatët, që nuk mos bëri thjesht biznes të vogël, por ndërtoni gjëra që punojnë për larg, për shumë. Po të analizojnë një shenë në San Patringut, është rrethi, gjopi, edhe një pëmë e tjera, edhe është një hapsirë që të shkujmë ma lartë. Dhe më thonë partner është nga fjala Gjermane, që dhe më thonë pjesë tansisë. Dhe më thonë nëse bon partnering, San Patring, rasisht ka dalë, po esenca është atu, dhe me thonë, kur ai partner ato që ta shumë ti, ke ego, ke mendje, po si ti integruash me mendjen e këtyre njerëzve, ose partnerve. Dhe unë, ta një, jo për lapdan, po një, ai që ba një drenicës, unë ku pas partner të matë mlejnë e lamin që unë kumë ba me naftë, me ferrolidhje, me kompanit matë mlejnë e botës. Një po problemi ishte që gjitha një model që nëse e shifni qka shesëm ne, ka evoluje prej viteve 25, kur o shqit janë dhe parë, ato që kur fillu në si janë parë. Pastaj në vitet 25, në vitin 55, fillon më shqit malë, për shemën nëse ka qenë janë dhe parë, edhe ka pas një qëmim një dolar. Pastaj në evolucion sistemi nervori njëzve dhe fillojnë me shqit malë, kombinojnë shqeqere milë dhe që isin biskofë, të dhe vlera prej një ka lëndë. Pasaj në vitet 70, i ku edhe kjo njërës fillojnë me shqit servisin, me një servisin tonë. Edhe kjo i ku në vitet 90, fillojnë njërës me një përvojnë tonë. Qfar eksperiencë i le partnerit. Dhe nëse provon tani me shqit lëndën e parë, kjo formun nuk funksionon. Nëse dënë me shqitë malë, nuk funksionon. Me që unë s'kisha asgjë, s'kisha kurgjë, kisha hetimit, dhe e gjitha që unë e të të jushes fjallë. Nëse i blejnë fjallë të mija dhe ata do të dalin me përhojt mirë, me një eksperiencë mirë, se ajo bëhat menë, se malë plenë, kur plenin pazarë, mas dy ditës më një ditë harranin. Por, atë përshtypjen, ose sjeljen, eksperiencën që ta lënë partneri, ajo ma atë me. Edhe unë fillova duke lexue, duke mësue, për shembull me shellin, e kam një përvoj, kër ju thamë në zyre, të rëgënë një email, që unë di më shkuj mund. Edhe mu më gjyten pak si krejzi, si mund ti shellit me gjuj email, edhe i kërzova, jo kërzova, kërkesa ime në Gjumera Hotel në Ljondër, ku zakonisht flajsha, i thamë, duhet ju takoj për drejt, dark, edhe mëngjes, zhjën dhe ju. Për që di, erdhe, po për mëngjes e shilli, shumë i madhe gjëtën, edhe erdhe në katër biznesmena, menagjerën. Unë pritësin, qka do t'ju ofrën San Patringit? Po t'ju ofrën shillit, naftë, edhe derivate ishte pak, shumë pak. Atër në fillova me full për mendime kuantike, qka e në kuante, qka e në kjo, ku i kemi këto mendime, si kur ta është në poplas bash qka poshes, edhe filloj me qesim për unë dhe drejken bashk, edhe unë thire në pensyrë qa ke bon ljondër se shjeli ka vendosë më bo partneri San Patring. Edhe unë fillova mi shqit, edhe kjo është paradoksalje, shkova morë e gjitha atër një lidhje. Partner, përra në një film që është e dyta me madhe për ga Sona Trak në Algjirë, më thanë më shko në Algjirë se të kitë në poqë, si më kanë kitë në ku para 2 vjetën gjimi, edhe unë shkova, më thyrën të sistemet që i kanë ata zëtëritë, më shko vetë se do të bodyguard, të shionë e kam zotin bodyguard, shkova, e bora kontratën me Sona Trakën që është firme 2, edhe fillova më shqit shillit gaz për Evropë, ko shillit kështë 20 jetë kompaninë në Evropë. Që që me qenë pjesë e tansis, kjo po me rëve dhe tani, edhe meditimit vjen në ato pjesë që ndame, mendja, trupi, integron, dhe kur me pranë nga ky nivel, i ke përkrahjen e këtyre dëshira për të realizu misionin që ke. Një
kohë është dhe ajo është tani. Është kjo një moto në drejtimin e biznesit tuaj? Po thash, kush mendon që ka kohë, nuk e din kohë, koha varet nga gjendja jote. Nëse jemi të stresuar, Einsteini, prapë Einsteini, thotë, unë në gishtin në zjarë, koha në rëkuptimin. Vetëm një sekund, po shumë. Nëse jeni të dashuruar, nëse doni, koha u kuptimi nuk ka kohë. Mund të ju ndodhë në eksperiencën njerëzore, kur jemi partner mirë, me të dashur, me fëmijë, dhe nëse je prezent, atër koha ndalët. Dhe kjo të regon, nëse arrim këtë gjendje, atër trupi nuk plaket. Dhe me tha, koha në mendja pa kohë, trupi nuk plaket. Kjo është një edhe meditimi, por nuk do të që vetëm i mbyllësit, por edhe kur jemi në raportet mira, me rrethin, me universin, me familjen, me njerësit, dojmë, me libra që i kemi, prandaj koha, ato që e thash, e martë e mërkure, është vetëm ndarje, por për mirë, për të menagjuë ndrimet. Por koha, fizikisht, nuk eksistat. Eksistat. Kur jemi në gjumë, sa orë flemë, ku ishte koha? Kur shohëm andra, kur gjumë dhe fillojmë të mendojmë, atër fillojmë të analizojmë, atër fillojmë kritikojmë, atër fillojmë... ne kemi... Po du me thamë, by the way... Ne kemi 30.000 dhe 60.000 mendime gjatë ditës në kokën tonë. Dhe këto mendime krijojnë kohën. Po t'jemi në meditim, po t'jemi në gjendje, dashurie, koha, hub kuptimit. Por nga kjo, ndrodhë dhe fiziologia jo, kur jemi të stresuar, kur jemi të friguar, atëherë zemra rrahë ma shpejt, ato minuta që ne ka dhënë Zoti miliarda, mund t'i harxhojmë ma shpejt. Kurse kur jemi qetë, kur jemi në mirë me vetë vetën, atëherë jemi mirë edhe koha ndalët. Kështu që kjo është ajo teoria për mi aktivizu, krejto mundësi potenciale që nga ka dhe Zoti, sa ma pak ko që të shikoni orën gjatë ditës, ma mirë keni putë. Që më mashojmë orën, sa. Unë e përmene e gjatë prezentimin tuaj, disa vite më parë ju dorët një mënyrë menagjimi, apo në mënyrë tjetuari, duke nxerë se u thoni, ose jeni prandezit 60 ditë në vitë, 35 ditë jeni në skijim, u thoni fundjavave, dhe këtë e bëni duke drejtuar pa tjetër si përmarin, dhe kur ju pyetën si e bëni, ju thatë që punoj në mënyrë të zgjuar, por nuk punoj shumë. Në këtë nivellin që transcendental me antefuqshës, teoria fuqshës e këmë fukë në këtë libër për përbëzit e shqiptarëse dhe kanë ditë kërkur që egzisto fuqsha, ose kanë ditë, po s'kanë ditë me përdorë, ka të shumë teori për fuqshën. Po kjo, për shembulë, si jemi të lidhur me fëmijë, të kena këtë përvoj, pamërsisht ku është nama, kërë fëmija ka probleme, pëndërësisht ku është, ajo e ndimë. E ndimë. Oshë një rast, për shabë dhe këto libra që i lezojone, si egzisto fusha në një vend, në dikur në Afrikë, në një vend shumë primitiv, për me spiku fushën e kanë marë shkenstarë, kërë thënë, për ajo nana ka shku gjithmonë fushë me punu, edhe fëmijën e kalot e shpija fëmijën posetit. Edhe thëtë si e ushqenik. Si shto herë kur jam one e uritër, e di që fëmiju ka nevoj për mungër. Kur si të regon të fusha? Ose ki raste me bim, kur një bim djeget, atëre ajo që është afer e një të nstresove, libri, ose ki raste, x raste për të spjegu efektin. Tani për dalë të temi. Unë këmë qenë në anijë ose ku në deti, po isha i lidhur me firme, me partner, me anë të kësaj fushë. Kure kemi telefoni, ne vibrojmë këtu, po nuk ka nevoj me ditë ku është partneri jo në është në Amerikë, në me ha fushë. Dhe kjo prapë në mundëson me anë të meditimit, me anë të gjendjes se qëtësis që kemi. Nëse e mërë në liqenin, në deti, në gjanin, kur është i qenë, po që i sumë një gu, rrahtë koncentrit, zgjerohen
dhe shkojnë në gjithë oqeanin. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se unë meditonja dhe disha saksisht kur do të më fund, kush do të më thirë dhe organizonja partnerët në përdejti në përskia. E kam edhe një rast kër filloj lufta në Kosovë, kam i sdu mjo për me nëmbra, po e unë i një fësha, kisha kontakte me këta burët së qenë, edhe unë thyshë, ku je? Na një, një avë. Ku je? Në, ose kaloj dy vjetë, ku je në skimë? O, a tha u knaqe, thashti që, prapsia për mene, thashti nëse ka fillu lufta e Kosovës, që gjithë funit, gjithë vdesu, dhe nëse s'ka kuptim lufta. Nëse ka fillu lufta që ju të bërë një heroj të Kosovës, që do sakrifikane, e ishte të rria, që shumica nuk e bërë, po bravo, nuk vdesët, se nuk ka kuptim që ta një të vdesim gjithë, thashë e atër s'ka kuptim as lirja. Nëse ju do një me me të heroj, bedhëm po unë do knaqëm. Kjo do tjetë modeli i sarmës, po jo modeli të vuem, jo të sakrifikojmë, jo të zdi, po tjetojmë. Dhe kjo të rije këmë përdor në edhe në biznis, sa ma shumë që tjetojmë, mendja ose trurë e ma i shvillurë. Dhe kur shvillohet trurë, ma miro me shkuë në deti, ose në skia, se me në edhe mrena mureve është izullumë. Muret këto që na kufizojnë, ka të rije për shemblë edhe për para, si me qenë një kompani ose një lideris është e formula 80-20, 80% me dalë jashtë, për para ka qene kundër ta, në komunizm, 80% me ndajnë brenda mureve, në zyre. Po të këtë dalë, këj mujtë me qeni denumër. Që që kjo është një ndrem do shta radikal për atë kohë për anë, 20-30 po në përdora që sa ma shumë në hapsirë, kur hapsira është ajo dhja universali, ku mbi një ide nga nivelli qëtsis. Dhe një ide, pas taj aksionë dhe realizonë dhe fitur. Si për marja dhe ledzimin, duket se eksiston një lidhje e fort në tis, si për marja dhe sukses shumë dhe atyre që ledzojnë, duke marja për asyri Bill Gates, Warren Buffett, Zuckerberg, për marja dhe sukses shumë dhe atyre që ledzojnë, duke marja. Sa e rëndësishëm është ledzimin për suksesin dhe si për marja? Unë, me të drejtë, kërë këmë shku në Sloveni, i këmë po këtë pytje, si Einsteini, kërë këmë po pytje të ma tullëta, qëka të bëjnë Sloveni, dhe me qëka të merë. Edhe përgjitja mërë, vetë vetiu që nuk di asgjë, e zdi qëka të bëjnë. Por nga dalë, pas që do të punoj një qëka, të janisim, edhe filloj, pas taj lek të parë, këmë fillu me ble libra. Nuk isha do një teori për menajmento për lidera, s'kishu më atërë zotriju, nësë zotriju që ju paletroj që një prezent, asë do unë me namësu që ka meditimi, por filloj pykja vetë vejtë, që ka do bëjë, edhe filloha me bje libra. Në vitin 2009, një 600 vetë, presidenti Sloveni, se korubonë të me shumë i suksesu, atërë ajo moderatorja, si ju që ma bënë i pykjën, ta si arritë. Ta shtilova zonë me blje libra, kënë 100 metra ishte libraria, edhe një dytë ajo gruja që shtiti libra, ta zoti Ramadani ju po fitoni shumë lek se po shtiti shumë libra. Ta shi jo unë përgjecaj të libra. Të që mendoj unë, kur s'kina në një instrument, është mi mbjullë sytë, me që ende nuk arrit masa kritike për t'i besu që me meditim është dhja universale, atër e libra t'i honë, edhe Bill Gatesit, edhe mu, edhe që tjere. Por, nëse meditoni, më të bëni njësoj nga këj nivel e këni dhjen universale. Edhe ato që jënë liber, jënë në nivelin mëndor. Por, ma mirë të mësoj, që i rrisëm sa shkasi, kena memorje, dim të më tha, libri, si mas meje, unë edhe sënë, unë ka me të shprehi, lezaj. Pra ndej, me lezu, e zhvillojmë në një pjesë trullë, të më tha, sigurisht, është, kur tonë mu marrë me sërëzisht, do të lecën, ta një nuk përflesë për doktor, po këtë një doktor sa libra i lecëzoj, edhe qëka lecëzoj, masi të krymë fakultetë, dhe të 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 të. Normalisht, ne themi gjithmonë që s'kemi kohë, përse në merë kohën pjesa e punës, drejtimi biznesit, supermarja, është justifikim kjo që kërkën të vetja,
si mund të gjejmë kohë që edhe punojmë, drejtojmë punën që bëjmë sipërmarrje dhe shkencën e zhvillojmë. Baba i menaxhimentit që ka me botë ka qenë Peter Drucker. Librin e parë kur e kam lexuar ka qenë libri i menaxherit. Edhe ai një pjesë, tani edhe kjo vjen edhe për gjithë juve dhe për mua, pyetja është ku e kalim kohën, çka bëjmë gjatë 24 orëve, nëse mirë ta koha që është nda, atëre do ta bëjmë gjithmonë pyetje ku edhe me kën do kaloj kohën. Në kompaninë Salvatri ka qenë e shkruar definicioni koha është jeta. Rockefeller e ka bërë një gabim edhe ka fushtu me smundje që ka thonë time is money, koha është para. Në me thonë varët për individit, koha është edhe money, gjatë asoj kohë edhe bëjmë lek, po edhe nësi marëm gjithë shka bëjmë gjatë 24 orë quhet jetë. Prandej koha nga gjendja stresi, atë që tash zemra rrejë ma shumë dhe ne i hajmë vetës kohën. Peter Drucker, thot, kush qënë përbinësit e kohës për menaxhmenta? Dhe përbinësit e kohës dhe, që i është për shembull mbledhjet ose takimet në kompani që zgjasin mbi 45 minuta. Efekti është shumë i vogël. Përbinësit e kohës, i mas Peter Drucker, që ka me si gjeni në këtë jami, është telefonata që përgjigjëm që s'ka në asnjë kuptim. Dhe ky i jep MR General Electric, që ishte General Motors kompania me 350.000 punësuar në atë kohë, i thot sekretareshës, për një lagu për vizve të kohës, i thot do të mlidhësh në telefon vetëm për dy arsye. Kur thret presidenti Amerikës, e ajo thret njëherë vjet ose kur, edhe kur gruja thret, se gru si këmë bëjë instrukcione, që vetëm kur janë fëmijë në pyetje lidhën. Prandaj ne do të bëjmë seleksionim për çka. Pastaj koha ndahet sipas kësaj që mësohet në përkipër të biznesit në kohë urgjente dhe në kohë të rëndësishëm. Dhe pastaj kohë jo urgjente, jo e rëndësishme e tjera. Çka sot shumica e liderëve tash të gjujtur bën zjarr fiks. Çka do të thotë kjo? Jon bëhet problemi edhe ajde ta shumë zjarën, jon në urgjensë, kurse liderët të mëdhej punojnë vetëm në ato që është e rëndësishme për kompaninë, në vizionin, në realizimin, në ato që po zoti Vasil i bën skuadrën, i mëson, i jep ato shkallë për me pa të gjithë bashku atë fotografinë e së ardhmes në prezent. Do më tha, kohë 24 orë është resurs gjithë njerëzve, po si e organizohen varet nga niveli i dijes. Nëse pas meditimit, ne thojnë, edhe sot, kam pas shumë partner të kohon, s'kam kohë. Në momentin kur thu s'kam kohë, atërë ma mirë është me to s'kam dije, edhe marën muhabeti, se nuk, ato produktiviteti të gjitha analizat që janë bënë firmat, kompanitë të noja sot borë meditojnë, edhe produktivitetin e kanë 200%. Këto e këmë provu unë, që rritje të më dha, absolutisht kohën e kryojmë ne. Kohën nuk eksiston, po asë që se eksiston për ne, po si do mos kohën. Varsish nga gjendja jonë, kryojmë kohën. Ndirit, nga dy persone, nga dy persone që një kërëtën të në fërë, ju e ishte para, pasaj president, s'kemi në gjyë, a jam e njëgës për amonin. Nuk, Roma mu a i kë, i dirë meta s'ju thretë, s'besoj për vizë në shtë Vasilje. Oke. Vasilje ka grumë gjithë me veti. O, është të e kemi gjithë. Duke u parë nga ljarë, duke biseduar, duke bizneset e tuaja, nuk arrim të shojmë probleme, ose gabime, ose nuk i kemi hasur, ti digjëmë. Për ju, ka pasur t'ile? Po, ta në varo qëka është definicion, si për kuën, qëka është definicion? Bani, qëka është definicion në problem? Qëse në të një kohën pas, në shikën të gabime? Po, në fillim, edhe unë ku me evullu, ku më fillu me ato duke pa që ka gabim, po gabonaj, një kure hje ka se sa ma shumë të fokusohme në problem e rrisëm, është një që fizikës kuantike, në gjëra që
fokusohemi e vejmë dhe mendjen ato rritën. Edhe thuhet ku kalon energjia, tjera shpashtojnë. Pytja, ose ma mirë me thamë shto, on e hje ka fjallën problem në kompani. Nuk asë njerin, nuk ishte të drejtë, ose ishte gabim i tyre nëse të thujtë, edhe shë a një situatë, unë i kena një situatë të rejtë. Që e gjypse, kur thush situatë, atër e trunit i thue e zhvillo pak, rriti aftësit edhe zhjithë situatën. Kur thujnë problem, problemi rritët, prandaj unë e hje ka. Edhe kam i prijë të regoj që i vetëmi problem që egzistan, kur kini problemet edhe dini e shikoni vehten pasyre dhe nëse shifni që atjo është problemi jashtë në pasyre, atërë është i vetëmi problem. Nëse shohum që problemi jashtë, atërë është problem. Nëse shohum që unë jëmë problemi, atërë kena mundësi me zhjetë. Pse në sejtës edhe nga aspektin fizikës ne krijojmë ne kryon që shka. Prende i vetëmi problem është kur thu, është problemi atje. Nëse thu këto, atër ka zhidi. Pra njëshëm këtu, edhe të kime gjinë e bëjë për herë, kemi shpesh si përmarë Spring, start-upe të reja që janë duke menduar, ose janë duke zhvilluar një produkt, ose duke një kompani të tyrën. Ju si investitor e shikon, e keni këtyre në njerë vëmëndin nga Shqipëria, Kosova, ose të këto start-up e të reja për t'investuar të këto ide? Kini dhe një optik nga këtë përstim? Unë në vitet, në vjetës këmë pas drejt me qenë Kosovë, si njeri pa përshtatëshëm i regjimit, dhe kërë erë dhe me të drejtën ato 9 vjetë andrë asë njerë si këmë pa në Sloveni, po i kisha në Kosovë. Edhe më stregoj këmë në shumë kontrata joint venture me Motorola-ën për me investu 100 milion në publike edhe i puna gjitha kompanite rëndësishme për ndërtime, për nafte, me joint venture. Tani më së mëllim dukëm gjitha joint venture me kompani matë madhe në botë për metalje të, që është në gëllar, e tjire. Por, mas dy vjetë e parë që koha ime, ajo jeta e ime po fillon më degradu. Nuk ishte ndoshta në biznis, në gjithë më duhet, në thonjë, në vendin e duhur, në kohën e duhur, unë erdha ndoshta në një ambient që si ishte koha duhur. Dhe u ktheva në Sloveni dhe vazhdova, prapë në rrugë. Në Shqipëri, unë këmë bërë tregti, këmë ardhë dhe para 4 vite dhe qdo vit këmë ndru këto regjimet këmë provue me punu, me po biznis, po me ta numrat, nuk gjeta dhe këto atë hapsiren që dhe me kërkonja, ose formullet, një më kimis, nëse nuk këmë përstatën formullja e mendja ose truli njerit, a i truli primitiv, që është vidu miliona vjet, e ka dy mundësi, o me ljuftu, o me ikëm, gjithë bolë e zjedhë kërë ikëm. Kërë një po këmarë tani me një program tjetër që besoj nuk varët nga politika dhe nga formula, po varët nga individet, nga personat, kush e akcepton, besoj që do këtë benedicion. Edhe kjo është tani investimim që përpoj në Shqipërije, në Kosovë, në që një... Ose e një që e pjesa e politikës, ne së para nga të smojnë pjesa e politikës, tu por duha të përpoj një pytje, si përmarsit dhe politika, si e shikoni të lidhjen, që ose si përmarsit, duhet t'i bashkojnë politikës një ditë për gjeneruar zgjidhje më të mira për vendin, apo duhet t'i qëndrojnë larg? Tani në fizikën kuantike prapë nuk ka çputje, nuk ka politika këtu, biznisi këtu, nuk ekziston ajo, ajo ekziston vetëm në nivelin e shqisave, që ne e perceptojmë që ju jeni atje, unë jam këtu, por në nivelin e kësaj vetije. Kur të arrijmë një ditë vetija kolektive, që të thëjmi në këtë performullën 2% që të po flasu për shqiptarë, që të arrejnë me kuptuve qka politika, po duke kuptu vetën dhe duke ndikue dhe influencue edhe të tjirë, atëherë janë nësi energji. Vetëve në shtetet ku, ose vendet, ose rajonet, ku ka këtë si energji mes politikës dhe si përmarsë, atëherë rritja madhe. Ku janë damje politika në një drejtim,
si përmarja një drejtim, s'ka si energji, dhe jetë rezultatet 1 edhe 1.2, ose nga njerë dhe minus 2. Kurse kur është në minusi energjike, ku këtë fenomen 10, atëre bëhet 10.000. Nuk e përdori fjallën ato që zakonisht për fatë kesh, po për fatë mirë, mund të themi që ne du të mësojmë, du të rrisëm vedijën, që se edhe këta politikanë janë produkti vedijës tonë. Në qdo moment, kur thëjmë, atje është problemi, atëre jemi ne problemi, se ne Zotin a ka dhëtë të drejtën me zgjellë. Qka zgjellë? Ne krijojmë. Ne jemi ata që këna zgjellë, që këna mendu, që këna ngrërë, që këna folë, që që ne pojmë zgjedhje. Në momenti kër pojmë zgjedhje tjera, atërë vim. Po këto zgjedhje du të bënë nga nivelli vedis lartë. Nëse ato prapë Einsteinit, zonëtë me Einstein, Einsteinit ato problemet që i kemi kryuë, nuk mund t'i zgjedhë me nivellin e njëtës, me nivellit të njëtët, me mendimet të njëta si në kohën kër i kemi kryuë. Që do pëtë, ne du të rrisëm nivellin, a i ka thonë mendime, unë do thonë vedijës, se prodhim i mendimit do është vedija, kur rrit vedijën, atërë ne zjedhëm tjerë lider. Ka rëndësi vëndi mundodhësh për gjeneruar ide ose bizneset në daja, për shumë mund dalin ide për bizneset shumë daja nga vëndet voklen, si Kosova dhe Shqipëria? Jo, truri dhe shpirti dhe nuk ka as sa drej, as nuk ka Shqipëri, as nuk ka vend, as nuk ka mure. Në gjendje transcendentale, ne s'kem mure, s'kem kufizim, po marën nga nivelli, ose nga të mësime që thamë që kanë kanë të tjerë, por absolutisht ka lidhje. E keni këtë fshatarin tjetër nga një vendi të Tetovës që ka marrë çmimin Nobel. Dhe dhe nuk ka lidhje asë gjëveni. Ne njëjtën dille kemi, njëjtën edhe që të ka qilë, s'ka qilë, njëjtën zotë, feja ka largu zotën e ka qilë bikon jam, që së është e vërtit, zotë është të mbrana, kemi qdo punë prezent, gjithë fuqishëm, gjithë prezent, dhe i organizuar. Ne kemi sistemin në vonë që kontaktojmë Zotin ose vedijen, pa mbarësisht ku gjithme. A je në këtë, a je në Amerikë, nuk ka asë në gjithme. Por kryesisht, një qënë histori suksesi, si të mos shqiptarë është të sukseshëm, si përmarës, jartë dhe në tyre. Po ta e si energjia, është si energjia, është ne kontribuojmë me mendime që i kemi, në këto mendime që kemë këtë kohë, mendojmë, po vibrimet e këtyre mendime mbetë në universën e fushë. Dhe tani mjë të rëgur, prapë me kimi të gjithi, është memoria skaluarës. Kër është prodhuë kristallet, në laboratorium kristallet e para, koha ka zgjatë për me izolju, me bërë kristall, ka zgjatë 2 mujë, 3 mujë. Masi ka ndodhë të kërë ka bërë kristallin, njëndin proces, kanë gjatë disë o sekunda. Dhe më thënë, ne du të kemi kujdes, qëpar mendimi kemi, se memoriat ka ljuës në bejtët këto. Pra ndej, nëse dojmë për një shka mirë, herën tjetër, shumë shpejtë bërë procese. Edhe në jetën, në fillim, shkon me mujë tërë, edhe kompania, me vitet tërë. Pastaj kjo memorie, e të mirës e të keqën të bejtët në universë, rallë tjetër ndodhë me minuta, me sekunda. Pra ndej, ne jemi përgjes për ato që ka mendojmë, që ka flasëm e që ka bëjmë. Se universi në vetët këto. Pra ndej, nëse përgjigja është kjo, nëse në një vend që i pëthumë të në vendet tjera, ata i kanë po kristallet për para, ato veprime për para, dhe në një ambjent, që të vjenë, nëse njërë, atje ka kristallje me mole skaljuara, me rezultatet laja. Pas ta i shkoj unë, sigur që ka shku kjo zotri, ose është qiptarë të sukses, pëse është memoria elektrizuar atmosfera, ose hapsira, ku neve na përkra. Është problemi që këto verne nuk kanë të një memorie pozitive, sukseshme, dhe nga do t'i marrën e këto valjë. Sigur antena televizionit i merë valjë, dhe në shumë fotografi, i barën nga
në cilën stacionin e dom. Kështu që është ma komplekse kjo për të spjeguar me vetëm ato që ka sot flasëm ose që ka bëjmë në hapsirën vetëm. Nëse sot punoj mirë, mundësi e mëlaja që fëmito, gjenerata që vinë, e kanë këtë atmosferë, i marrin këto balë të suksesshme dhe bëhet mirë. Kjo mbarët edhe në shëndet. Në fillim, tash jenë të në ty bëhë fërës për hinë këtë temë eksperimente, rastet e pare e në shumë shtira, me të dyku i largo diabeti nëse kancer, pse nuk ka elektrizim. Rast i dytë shkanë shumë a shpejtë. Edhe këto e kam këtë përvoj, për shemblë, rast i parë, se Universitetin Dashkë Prishtinë, kam dollë dyja, trija, tani fillon për një aftit rezultati. Kështu që është me moni a skaluar është mbetet këtu. Pra ne du të kemi kujdes që ka flasëm, që ka me dojnë, që ka me dojnë. Shumë bërë e dhejë. Ta më të përgjua të mbyllë me, kam përgatitur 4-5 pytje të shpejta, të cilë duha përgjigje po jo ose nga një fjallim, dhe përse duha të kajnë fjallim pytje nga publikum. Për sukses, sa përqind është ndikimi i fatit dhe sa përqind ndikon aftësia? Nëse merret teoria e çdo që e krijoi unë, atëherë fati është irrelevant. Fatin e krijoi unë, zero është krejt varet prej meje. A din njerëzit e suksesshëm diçka që njerëzit e zakonshëm nuk e din? Sigurisht që njerëz të suksesshëm di më shumë se ata njerëz të tani nuk do më në çmua di çfarë është zakonisht, nëse ndoshta ata që janë zakonisht më janë më suksesshëm në mënyrën e tyre. Por si e për suksesi mund të përkthehet edhe ndryshe pas të duhet më përdor atë ardhmë do varet prej se cilë çka është sukses. Në një teori, ose pamë më thonë që unë e kam akceptuar sukses është rritja progresive, jo vetëm për veti, realizimit që lime ose misionet që e ke, jo vetëm për veti, për dhe për kirkë. Nëse në mënyrë progresive i arrim këto, edhe në mënyrë kontinuale, edhe këto rezultate i shpërndajmë edhe për kirkë, që të kontribuim atërë sukses. Për dikush, për dikon tjetër, sukses është diçka tjetër. Për dikon në sukses vesh me meditu, për dikon në kështu që është e çështje kulturës, ajo që definohet sukses në Shqipëri, me pas diçka, dikush në një kulturë tjetër, është definicion tjetër. Prandaj është pak më komplekse në një fjalë. Çfarë është pasuria me një fjalë, definicioni i pasurisë? Pasuria un, ato që e kom thënë dhe një hiper, është kam pasuri, jam komod me vanë. Jëm, dhe më tha, pasurien, po që se nuk e ndanë me tjertë, unë me ndërë që sa. Këto e këmë banë një jetë time, nuk është vesh fjallin në teori, dhe je i pasur shka je, po nuk do të të vetëm lek, je i pasur kërë jetë një busqeshe, je i pasur kërë jetë dashuri, je i pasur kërë jetë dhije, dhe më tha, po zakonisht njerës jepin ato që e kanë. Po ata që identifikohen me ato që ka kanë, nuk jënë të pasur. Nëse dëshiron gjithë shka me gjithë shpirt, gjithë universi angazhojnë për të përmbushur dëshirën tënde. E vërteta për e gabuar? Po shumë e vërteta të thashtë që me meditim e aktivizon shpirtin potencial, se ne kem shpirt dhe s'kem shpirt. Dhe me tha shpirti, truri, zemra, varët ajon aktive. Nëse i aktivizon, atëre dëshira tua i përkra simfonia e orkestruar nga Zotin. Dhe jetën, ju falenderit shumë që ishtë të mene. Ju falenderit.